Kryesisht në këtë kohën e virës, po atakojme me një grip sezonal, i cilin fatmirësisht mundemi mundemi me të kalu më lehtë, për shkak se kemi kryesisht do të fokusohemi me konsumimin e fruktave për me marë antioksidante me rrit imunitetin. Po ashtu për fëmijë është mirë edhe për të rritur njëkohësisht me konsumu edhe supa dhe çajra dimore, edhe që thashë edhe më herët mes me konsumu fruta dhe perime. Atëherë, si në fakt të ndikojnë vitamina dhe mineralet në shëndetin e fëmijëve në të i kalimin e virozave apo gripeve? Zakonisht, konsumimi i vitaminave, ose marja vitaminave dhe mineraleve, miret prej frutave dhe perimeve, mirë po nëse nuk mundet një fëmijët një konsumu frutat, dhe nuk mund me arrit dozën cilën duhet me arrit për me rrit imunitetin, është mirë edhe me marë dhe suplemente, edhe pse ndoshta ato janë pak më vështirë me konsumu fëmijët, mirë po nëse është më mirë normalisht me marë vitaminat për mes frutave, mirë po nëse nuk mundet, është mirë me marë edhe për mes suplementeve si vitamin C, vitamin D, ose si minerale, magnezi e tjera. Tek të cilat ushqime mund të gjejmë këto vitamina A, C, apo edhe të tjera që janë shumë të rëndësishme për organizmin? Kryesisht vitaminat mund të jemi gjithë që dhashtë dhe mahare të frutat edhe perimet. Kryesisht vitaminën C preferohet kër jemi në një sezon ose atakohemi me gripra. Ushqime cilat mund të jemi gjithë vitaminën C i kemi limonin, kemi portokallin, frutat e tjera të cilat janë pak më të tharta. Po ashtu vitamina tjera mund dhe me gjithë edhe kryesisht gjitha frutat përmbaj vitamina të lojlojshme, e mirë po këtu janë pak më kryesore cilat preferuan për më konsumu gjatë sezonës kur kemi një krep. Po hidratimi sa është rëndësishëm në procesin e shërimit të një viroze? Kër jemi tukë e kalu një grip, kryesisht trupi onë dhe kohet dhe humë blanqët kryesisht, dhe është mirë që me marë sasimët madhe të ujit për me kriju për me pas një trupë më të hidratuar. Përveç ujit, cilit mundet me marë, është mirë me konsumua dhe qajrat dimore, po ashtu me konsumua dhe suprat ose gjellrat cilat përmbajnë lënqa. Cilat ushqime duhet i shmangim të cilat mund të apërkysojnë gjendjen tonë shëndesore? Po, kemi dhe ushqime cilat ndoshta edhe ne apërkysojnë gjendjen, edhe ndoshta edhe pse i konsumojnë dhe mendojnë që janë të mira, sepse në kohën e gripave, ndoshta dhe shia jonë ndryshan, kështu që fokusohemi të ato ushqimet, ndoshta fast food, pizza ose ato patatinat, kryesisht ato janë ushqime trenda, ushqime me përmbajtjet e lartë të yndyrës, të pashëndetshme, dhe normalisht ato kanë me nëjkëtsu gjendjen, kanë me përgjësu tretjen, edhe imunitetin jonë kanë me qenë më i dobët.